Gazetari i njohur Ilir Ekonomi promovoi librin e tij më të fundit Pushtimi. Nga vetë titulli, libri tregon fillimet dhe gjithë rrjedhën kronologjike të historisë së pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste në prag të luftës së dytë botërore, duke gjetur në të edhe pjesës e arrëfimit të shefit të misionit diplomatik amerikan në Tiranë, Zotit Hag Gladney Grant, vetë autori i këtij libri Ilir Ekonomi, përmbledh të gjithë përmbajtjen e këtij botimi. Ai erdhi në Shqipëri në vitin 1935 dhe pa pritur e pa kujtuar në 39 u gjend nën pushtimin fashist të Italisë dhe ky ishte njëri shumë skrupuloz, ishte njëri që donte ta dokumentonte historinë ashtu siç kishte ndodhur. Edhe në fakt ai çbëri shkroi një raport i gjatë për Departamentin Amerikan të Shtetit, vendosi ta shkruaj këtë si thua për arkivin, por ai mendonte se dikur në të ardhmen shqiptarëve ndoshta do të duhet historia objektive se si ndodhe që Shqipëria u pushtua nga Italia fashiste. Dhe në vitin 2010, unë e gjeta këtë dokument, në fakt ishin dy raporte të gjata dhe do t'ja jepja lexuesit shqiptar. Gjatë ceremonisë së promovimit të librit u ekspozuan edhe disa fotografi historikuit të cilave ka të bëj pikërisht me vetë shtetin shqiptar, periudhën kur ky i fundit ra në zgjedhjen e Italisë fashiste.